300 gram tritoli ishte vendosur në makinën e biznesmenit Gjemal Qela, që shpërtheu një dit më parë në rrugën e plepave në Durës. Biznesmeni i ndërtimit ka ndëruar jet në spitalin e Tiranës të premte në rrethores 13.50 minuta. Policia ka marrë në pyetje mbi 30 persona, por ende nuk ka një të dyshuar për vendosjen e tritolit në makinën e ti. Pista kryesore e prokuroris mbetet një konflikt i vjetër i ti në Durës. Prokurorët thanë për ABC News se përjashtohen dyshimet sa atentati është kryer për shkak të problemeve me biznesin e ndërtimeve. Në orët e para të mëngjesit janë shëqëruar në komisariat disa personat të cilët dyshohet që kishin djeni për atentate ndaj qeles. Në gjare ndodhi rëthores 10.30 në afërsi të sektorit Iliria. Makina e Gjemal Qeles ishte në ecje kur ka shpërthyër nga njësasi tritoli e vendosur në pjesën e poshtë me të saj. E tu ësit në vendjarje e thanë për ABC News se shpërthimi automjetit është bërë me eksploziv të telekomanduar.